What citizenship test questions could I be asked in 2021? The citizenship test interview has 3 different kinds of questions. Some are questions about you. Some are questions that test your reading and writing. Some are questions that test your knowledge of the United States of America. All these types of questions are also testing your English skills. So try to answer clearly. Use words that show you understand the question. Before you go into the interview room, when it is time for your appointment, the USCIS officer will come out to the waiting room to get you. The officer will call your name and then introduce himself or herself. The officer may ask you, "How are you?" Although it is not your official test yet, the officer is already testing your English language skills. So, you will want to say something like, "I'm well, thank you. How are you?" Then you will follow the officer to the citizenship interview room. The first question in your citizenship test. Not all questions in your interview will be exactly the same as everyone else's questions. But the first question will always be the same. Before you even sit down, the USCIS officer will ask you for a promise to tell the truth. He or she will say, "Do you swear or affirm that the statements you will give today will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth?" You should answer, "I do." Questions about you in your citizenship test. During the citizenship test, the officer is making sure your information is true and correct. The officer will ask questions about your background. He or she may ask questions that were not on the application form. Here are some types of questions you might be asked. Have you traveled abroad since you filled out your form? Were you ever married before? Have you been divorced? Have you ever committed a crime? Do you have a criminal record? What organizations do you belong to? Do you swear allegiance to the United States? Or do you promise to be a good citizen? Have you ever served in the military? If you were required to serve in the military by draft, would you? Don't forget, the officer is testing your English at the same time. Answer clearly and show that you understand. If you don't understand, it's okay to say, "I'm sorry, will you repeat the question, please?" When the questions are finished, the officer will ask you to sign the documents he or she filled in. Questions that test your reading skills. The officer will show you a sentence to read. If you read it correctly, you have passed the reading test. If you get it wrong, you will get 2 more tries at reading a sentence. You only need to get 1 reading question right out of the 3 tries. Questions that test your writing skills. There will be a short written part to the citizenship test that will test your writing skills.
The officer will tell you a sentence to write down. If you write it correctly, you have passed the writing test. If you get it wrong, you will get 2 more tries at writing a sentence. You only need to write 1 correct sentence right to pass the writing test. Questions about the United States. You will also have to take a test on US history, government, and civics. During this exam, you must answer 6 out of 10 questions correctly about the USA. The questions and answers are spoken. The officer will tell you if your answer is correct or not. Once you have answered 6 questions correctly, the officer will stop asking questions and tell you that you have passed the part of the test. The officer will pick 10 questions from the list. Some of the answers, such as the name of the president, may change by the time you take your test. Tani do të bëjmë përkthimin për shqiptarët, pra që ndodhen në Amerikë. Atëherë kjo është pjesa e parë në të cilën unë mendova që të jap një tablo të përgjithshme për mënyrën se si funksionon pra në vijë të përgjithshme, ndërsa në detaje do të jetë videoja që pason më pas. Atëherë, cilat janë disa nga pyetjet e testit që mund të më pyesin pra në për testin e vitit 2021. Atëherë, intervista e testit të qytetarisë ose të pasaportës amerikane ka 3 lloje pyetjesh. Disa janë pyetje në lidhje me ju vetë, pra me të dhënat personale. Disa të tjera janë pyetje që kanë të bëjnë me leximin dhe me shkrimin. Edhe disa të tjera janë pyetje që testojnë njohurinë që ju keni për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjithë këto lloje pyetjesh janë gjithashtu duke testuar edhe aftësitë tuaja në gjuhën angleze, kështu që përpiquni të përgjigjeni pastër dhe qartë. Përdorni fjalë në mënyrë që tregoni se ju e kuptoni pyetjen që po ju bëhet. Para se të hyni në dhomën e intervistës, kur është koha për takimin tuaj, oficeri do të vijë tek dhoma e pritjes dhe do t'ju marrë juve. Oficeri do t'ju thras me emër dhe më pas do të prezantoj veten e tij ose veten e saj, për në varësi të gjinisë. Oficeri gjithashtu mund t'ju pyes: si jeni ju? Edhe pse nuk është akoma ose nuk ka ardhur koha për testin tuaj zyrtar, oficeri tashmë është duke testuar aftësitë tuaja të gjuhës. Prandaj, do të ishte mirë që ju të thoni diçka të tipit I'm well, thank you. Unë jam mirë, faleminderit. Po ju si jeni? Më pas, ndiqni oficerin për tek dhoma e intervistës së dhënies së qytetarisë pra amerikane. Pyetja e parë që do të jetë në testin tuaj. Jo të gjitha pyetjet në intervistë do të jenë saktësisht të njëjta si pyetjet e gjithkujt tjetër. Por ama, pyetja e parë do të jetë gjithmonë e njëjtë. Para se të uleni në karrigën tuaj, oficeri do t'ju bëj pyetje ose do t'ju kërkoj ju që të premtoni që të tregoni të vërtetën. Ai ose ajo do të thojë: betoheni që pohimet ose fjalët që do të thoni sot do të jenë e vërteta, e gjithë e vërteta dhe asgjë tjetër përveç të vërtetës. Përgjigjja juaj do të jetë e shkurtër dhe e prerë. I do. Po. Pyetje rreth vetes tuaj në testin e marrjes së pasaportës. Gjatë testit, oficeri do të sigurohet që informacioni është i saktë dhe i vërtetë. Oficeri do t'ju pyes juve pra për të kaluarën tuaj. Ai gjithashtu mund t'ju pyes edhe pyetje që nuk ishin në formularin e aplikimit. Këtu kemi disa lloje pyetjesh që ndoshta mund t'ju pyesin. A keni udhëtuar jashtë shtetit, pra jashtë Amerikës, nga koha që ju keni plotësuar formularin tuaj? Keni qenë martuar më parë
A jeni divorcuar? Keni kryer ndonjë krim? A keni të kaluar kriminale ose a jeni dënuar për krime pra? Çfarë organizatash i përkisni ose çfarë grupimeve i përkisni? A i premtoni besnikëri Shteteve të Bashkuara të Amerikës? A premtoni të jeni një qytetar i mirë? A keni shërbyer ndonjëherë në ushtri? Në qoftë se juve ju kërkohet të shërbeni në ushtri, a do ta pranonit këtë gjë? Mos harroni. Oficeri është duke testuar gjuhën tuaj të anglishtës gjatë gjithë kohës. Përgjigjuni qartë dhe tregoni që ju e kuptoni atë. Në qoftë se nuk e kuptoni, nuk ka problem të thoni, më vjen keq. A mund ta përsërisni pyetjen, ju lutem? Kur pyetjet përfundojnë, oficeri do t'ju kërkoj ju që të firmosni dokumentat që ai ose ajo ka plotësuar. Pyetjet që testojnë aftësitë tuaja të leximit. Oficeri do t'ju tregojë një fjali për të lexuar. Në qoftë se ju e lexoni fjalin sakt, atëherë ju e keni kaluar testin e leximit. Në qoftë se e lexoni gabim, atëherë ju do të keni edhe 2 përpjekje të tjera për leximin e një fjalie. Ju duhet të lexoni vetëm një të sakt nga 3 përpjekjet e mundshme. Pyetje që testojnë aftësitë tuaja të shkrimit. Do të ketë edhe një pjesë të vogël me shkrim të testit tuaj që do të testojë aftësitë e të shkruajturit. Oficeri do t'ju diktoj juve një fjali që ju ta shkruani. Në qoftë se e shkruani në mënyrë të saktë, ju keni kaluar testin me shkrim pra. Në qoftë se e shkruani gabim, ju do t'ju jepen edhe 2 mundësi të tjera për të shkruar një fjali. Ju duhet të shkruani sakt vetëm një nga 3 fjalit e mundshme për të kaluar testin me shkrim. Pyetje rreth Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ju gjithashtu duhet të bëni një test për historinë amerikane, qeverinë dhe ligjet dhe të drejtat e Shtetit Amerikan pra. Gjatë këtij provimi, ju duhet të përgjigjeni 6 prej 10 pyetjeve në mënyrë të saktë rreth Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pyetjet dhe përgjigjet do të jenë me gojë. Oficeri do t'ju tregojë ju në qoftë se përgjigjja është e saktë ose jo. Pasi ju I jeni përgjigjur 6 pyetjeve në mënyrë të saktë, oficeri do të ndalojë së pyeturi dhe do t'ju tregojë ju ose do t'ju thojë ju që ju e keni kaluar këtë test. Oficeri do të zgjedh 10 pyetje nga lista. Disa prej këtyre përgjigjeve, si për shembull emri I presidentit, mund të ndryshojë nga koha që ju bëni testin. Atëherë ashtu sikur se e shkruajtëm në fillim, kjo është pjesa e parë. Në videon pasardhëse do të kemi në mënyrë specifike pyetjet dhe përgjigjet që do të jepen në test.